Përshëndetje miqtë e mi, jemi së bashku në Balkan Magazin këtu në Ora News. Unë jam Linda Karadaku. Do të flasim sot me zotin Valon Saracini, ish ministri i ekonomisë në qeverinë e Maqedonisë. Përshëndetje Linda. Ju falenderoj që jeni me ne sonte. Është gëzimi imi dhe kënaqësia ime. Kohëve të fundit apo të themi më mirë javëve të fundit, situata ekonomike në Maqedoni, edhe pse duhet të jetë shtytës i gjitha projekteve dhe proceseve pozitive në Republikën e Maqedonisë, disi është lënë anash për shkak të gjendjes aktuale politike, e cila mund të themi për momentin se është duke u ballafaquar me probleme serioze. Mirë po, puna ekonomistëve dhe atyre që janë të involvuar në krimin e politikave ekonomike duhet të vazhdojë edhe më tutje në avancimin e projekteve kyçe për rritjen ekonomike në Republikën e Maqedonisë. Ju e dini mirë se Republika e Maqedonisë ka një ekonomi të vogël, por teje të hapur, edhe atë kryesisht me vendet e bashkimit evropian, ku dikur edhe 65% nga eksporti ynë është i lidhur direkt në vendet e bashkimit evropian, edhe atë në mënyrë direkte, ndërsa në mënyrë indirekte ne jemi të lidhur me ekonominë e bashkimit evropian diku deri në 90%, kështu që gjitha ato krizat që kohëve të fundit po i dëgjojmë me cilët jenë balafaquar vendet e bashkimit e Europian, pa do e mos janë reflektuar edhe në ekonomin e Maqedonisë, besoj se edhe në përgjithsi në ekonomin e rajonit, pra po ndjehen ato probleme ekonomike që ishin prezente në ekonomin e Europiane, edhe në vendet e rajonit, por edhe në Republikën e Maqedonisë. Dhe si është bashkunimi ekonomik dhe tregtari i Maqedonisë me vendet fqinjë, do e thënë Kosovën, Shqipërinë, Serbinë, cili prej këtyre vendeve ka më shumë rëndësi për ekonominë maqedonase? Pa tjetër se gjitha vendet e rajonit kanë rëndësi për ekonominë e Republikës së Maqedonisë, ne në fakt kemi edhe një bashkëpunim të shkëlqyeshëm në kuadër të CEFTA komitetit. Kemi nënshkruar marrëveshjen CEFTA të gjitha vendet e rajonit, duke kyçur këtu edhe Shqipërinë, edhe Kosovën, edhe Serbinë, mirë po edhe Moldavinë, Malin e Zi, si dhe vendet tjera të cilët janë antare të CETA-s, në bazë të kësaj marrëveshje ka kushte të definuara, mirë po edhe janë bërë lehtësira të shumta për bërjen e biznesit, si anashkallimi administrativ, procedurave të shumta administrative, mirë po edhe thjezimi i birokracisë për bërjen e biznesit mes vendeve të rajonit, dhe mund të them se kjo ka dhe një stimul plus për të zhvilluar më tepër tregtia në mes të vendeve të rajonit, apo më mirë të themi në mes të vendeve fqinje të Republikës e Maqedonisë, që është Shqipëria, Kosova dhe Serbia. Do të ndalim kryesisht në bashkëpunimin tregtar me Kosovën dhe Shqipërinë. Fillimisht, do të kisha dashur të ndalim me raporte tregtare me Shqipërinë. Ju e dini mirë se dikun rreth para 25 vjetëve do të kisha thënë se dyert e biznesit ishin krejtësisht të mbyllura mes dy vendeve. Ajo tregon edhe bilansi tregtar që u përfundua në dhjetor të vitit 2014, ku kemi rritje dikun për 10 fish më shumë se sa që ishte para 20 viteve të fundit, dhe kjo tregon që kohëve të fundit kemi punuar shumë në drejtim të përmirësimit dhe avancimit të bashkëpunimit ekonomik, edhe atë pothuajse në çdo lëmi, duke filluar nga sfera e tregtisë, nga në sferën energjetikës, në turizëm, bileve në sferën e minjerave, kemi pasur një progres të shkëlqyeshëm. Gjë tjetër pozitive se kemi të nënshkruar marrëveshje ekonomike, marrëveshje për bashkëpunim ekonomik dhe marrëveshje për tregti të lirë me Shqipërinë, dhe pikë kryesore e asaj marrëveshje është që minimumi dy herë në vit të kemi një komitet të përbashkët. Komitet të përbashkët është një mini qeveri ekonomike ku diskutohen të gjitha pikat e hapura ekonomike mes dy vendeve, do të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Dhe ne këtu diskutojmë për pikat të shumëta, qoftë në sferën e bujqësisë, qoftë në sferën e informatikës, themi, transportit, energjetikës, turizmit dhe gjitha sfera tjera të cilët janë të rëndësishme për një bashkëpunim më të mirë ekonomik. Do ndalem kryesisht në projektet infrastrukturore. Është mirë që nga ana e Shqipërisë, me sa mora vesh në muajin maj, do të ketë një hapje publike të projektit të ofertave për projektin rruga e Arbrit, me sa mora vesh është një kompani kineze cila është interesuar për
realizuar këtë projekt. Gjithashtu ne kemi patur diskutime serioze me disa kompani kineze të cilët kanë qenë të interesuar që të vazhdojnë rrugën e Arbrit edhe në pjesën e maçonisë, dhe unë jam më së optimist se atë në fakt e kërkon edhe biznesi, se gjatë këtij muaji ne do të kemi edhe fryte të gatshme gjatë realizimit të këtij projekti, mos të them se mund të edhe të filloj në shkrimi i marrëveshjes për realizimin e projektit i quajtur Rruga e Arbrit. Gjithashtu duhet të them se ne në Republikën e Maqedonisë veçmë kemi filluar punimet në teren për ndërtimin e autostradës Kërqov-Struk, që është një aks rrugor shumë i rëndësishëm për të lidhur dy vendet. Kjo do të thotë se gjitha kompanit, apo më mirë themi komuniteti i biznesit në të ardhmen, do të shfrytëzoj këtë rrugë me qëllim që të ketë qasje më të lehtë deri tek porti i Durrësit, pasi që tani shumë më atraktiv është porti i Selanikut për kompanit e maçonisë, kryesisht për shkak të infrastrukturës rrugore më të mirë, ndërsa në të ardhmen shpresoj se kompanit do të orientohen, sidomos ato kompani shqiptare do të orientohen në shfrytëzimin e portit të Durrësit. Gjithashtu jemi në negociata dhe unë besoj që në qershor do të hapet thirrja publike këtu në Maqedoni për fillimin e ndërtimit të rrugës nga Gostivari në Kërqov, që do të thotë që nga Shkupi e deri në Struk, apo në Çafën, të themi më mirë, në kufi me Shqipërinë, ne do të kemi një qasje moderne infrastrukturore rrugore për gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, mirë po edhe gjithë turistët të cilët gravitojnë në këtë pjesë. Dua të ndalem edhe pak në sferën energjetikës, pasi kjo është një element i domosdoshëm i zhvillimit ekonomik për dy vendet. Ne më në fund jemi në negociata finale, dhe të kisha thëmë, për fillimin e ndërtimit të lartë përqyuesit Elbasan Manastir, që në fakt do tjetë edhe linja e parë interkonektuese mes Maqedonisë dhe Shqipërisë, që tregon që biznesi apo bashkëpunimi ekonomik është përhapur pothuajse në gjitha sferat. Nëse me lejoni dhe të kisha dashur të ndalem pak edhe në sferën e turizmit, pasi këtu kemi punuar shumë gjatë viteve të kaluara, kryesisht gjatë 3-4 vitet e kaluara, ku kemi nënshkuar një sër marrëveshjes në sferën e turizmit. Plani im si minister i ekonomisë sa so kohë ka qenë që të bëjmë një produkt të përbashkët me Shqipërinë, të thotë një produkt ku turisti do të ketë mundësi të vizitoj 2 ditë të themi Maqedoni dhe 3 ditë Shqipërinë, me qëllim që të bëhet të dy vendet bëhen atraktive si vendet të rajonit. Gjithashtu kemi ofruar edhe subvencione të shumta tur operatorëve me qëllim që t'ia ulëtojmë turizmin apo t'i heqim të themi shpenzimet e transportit. Ne këtë e kemi bërë edhe për Shqipërinë, kemi dhënë subvencione në vlerë 15 deri 20 euro për çdo turist shqiptar i cili do të vizitoj Maqedoninë, dhe unë pres që e njëjtë të ndodhë edhe nga autoritetet shqiptare me qëllim që të nxitë më tepër zhvillimin e turizmit të dy vendeve. Pra një qasje rajonale ndaj turizmit. Një qasje rajonale. Ka funksionuar kjo? Ka funksionuar në praktikë? Kishte progres, thash dhe thëtë, unë në shkruva në marveshjen me shumë, dhe të kisha thëmë, dikun ishe dhe 12 tur operator nga Shqipëria, me cilet në fakt ne si Republike Maqedonisë, apo të më mirë thëmë si Qeveria Republikës e Maqedonisë, u ofrojmë subvencione në vlerë për 15 deri 20 euro çdo turisti shqiptari cili në të ardhmen do të vizitoj Maqedoninë. E njëjta pritet të realizohet edhe nga ana e qeverisë shqiptare, me qëllim që turistët maqedonas, turistët e Maqedonisë në fakt, të cilët kryesisht janë shqiptarë, do të kenë benefite edhe përfitime edhe financiare, pse jo, nga ana e shtetit shqiptar, me vetë vizitën e Republikës së Shqipërisë si turist. Dhe si gjykoni politikat ekonomike të ndjekura qoftë nga qeveria maqedonase, qoftë nga qeveria në Kosovë apo edhe në Shqipëri? A kanë promovuar për të zhvillimin ekonomik? Gëzon fakti se në Shqipëri në fakt kohëve të fundit, do të kisha thënë, dy vitet e fundit vërehet një progres në realizimin e politikave ekonomike. Kjo në fakt u dëshmua edhe nga raporti i Bankës Botërore, raporti i njohur Doing Business, ku Shqipëria tregon një progres domethënës në politikat ekonomike, do të kisha thënë, dhe kjo e bën vendin më atraktiv për investimet të huaja. Me sa shë Shqipëria ka realizuar edhe disa ndryshime në politikat fiskale, në politikat tatimore, që
është një interes i madh për investitorët e huaj, por potencialin që ka Shqipëria, besoj që nuk është shumë i shfrytzuar. Parashtrohet pyetja pse. Dhe thot në menaxhmentin ndërkombëtar, një prej pikave kryesore të cilët investitorët e huaj e kanë parasysh gjatë procesit të investimit është stabiliteti politik. Shqipëria me vetë faktin që është antare e NATO-s fiton stabilitet politik dhe kjo e bën vendin më të sigurt. Mirë po, gëzon fakti që kohëve të fundit është investuar edhe në infrastrukturën rrugore. Po shoh që po investohet edhe në burimet alternative të energjisë, siç janë hidrocentralet e vogla. Shoh se janë bërë ndryshime të shumta në politikën fiskale dhe politikën tatimore thash. Stabiliteti fiskal është në nivel të dukur. Janë bërë edhe do të kisha thënë reforma të ndryshme në luftën kundër korrupsionit në Shqipëri. Ka qasje në detë, do të thotë është porti i Durrësit i cili mund të shfrytëzohet për eksport në vende të lagta, kështu që e bën Shqipërinë patjetër një prej vendeve më atraktive në Evropën juglindore. Po që se shfrytëzohet koncepti i zonave të lira ekonomike apo diçka ngjajshëm në bazë të ligjeve ekzistuese dhe ligjeve pozitive në Republikën e Shqipërisë, ku do të jepen subvencione kompanive të huaj apo më mirë të themi ndihmë shtetërore. Përfitime fiskale të shumta, unë besoj që Shqipëria do të jetë një prej vendeve më atraktive në rajon, pasi që ka dhe forcën punëtore më të lirë dhe e bën një prej vendeve më atraktive për investime të huaja në rajon. Po, Valor, le të rikthehemi edhe një herë Maqedonisë. Politikat ekonomike të qeverisë së zotit Gruevski, çfarë kanë sjellë në ekonominë e Maqedonisë dhe në bashkëpunimin me ekonomitë e vendeve fqinj? Ashtu, do të thotë, vetë pakoja fiskale cila ju ofrohet investitorve të huaj, dhe të 0% tatime për 10 vitet e para, mirë për në posë që në shkruat marveshja edhe në për 10 vitet të arshme për sëri blen 0% tatimin. Forca e lirë punëtore, si që përmenda për Shqipërinë dhe beneficionet e shumë të atë cilët ju ipen investitorve të huaj, të themi ndihma shtetërore, mirë po edhe subvencione për professional development apo zhvillim profesional të punëtorve të cilët investitorët e huaj duan që në të ardhmen të investojnë në ta, të gjitha janë të mbuluara nga ana e shtetit. Kjo ka treguar një progres të veçantë në thithjen e investimeve të huaja, edhe pse realisht të themi duhet bërë, duhet punuar edhe më tepër. Janë hapur diku në 6 zona të lira ekonomike në Maqedoninë dhe në fazë të hapjes janë diku edhe 5 zona tjera, dhe do të rrëmbullaksohen diku në 11 zona të lira ekonomike në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë. Ajo që realisht mua si shqiptar dhe si ish minister i ekonomisë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë më intereson është më tepër pjesa perëndimore e Republikës së Maqedonisë, ku kryesisht jetojnë shqiptar. Ne kemi arritur që të nënshkruajmë marrëveshjen për dhënien në koncesion përmes modelit të partneritetit publiko-privat me një konsorcium norvegjez, i cili ka marrë nën menaxhim zonën e lirë ekonomike në të tokë. Dhe aty veçmo kemi nënshkruar një marrëveshje me një kompani italiane, kompania quhet ITEC, dhe në fazë të nënshkrimit të marrëveshjes janë edhe 3 marrëveshje tjera me kompani të huaja, të cilët janë duke investuar në zonën e lirë ekonomike në të tokë. Është hapur dhe është ndërtuar zona e lirë ekonomike në Kërçovë. Edhe aty kemi një investitor nga Gjermania, i cili veçmo është në faza negociuese me autoritetet qeveritare për të nënshkruar marrëveshjen, ndërsa është nënshkruar marrëveshje me kompani amerikane e cila veçmo ka filluar procedurat për fillimin e ndërtimit të fabrikës. E njëjta po ndodhet edhe me zonën e të lirë ekonomike në Struk, ku kompania amerikane janë të interesuara të investojnë në këtë zonë, që është shumë afër Shqipërisë, dhe shumë zona tjera në Maqedoninë lindore, mirë po edhe kryesoria jo që zona e lirë ekonomike në Shkup, ku kemi mbi 10 kompani të huaja, të themi Johnson Metri, Johnson Controls, Kemet Electronics, është Van Hull, kompanija e cila prodhon autobus për tregun europian, dhe shumë kompani tjera të cilët kanë hyrë veçme në zonat e lira ekonomike, dhe dikurët 3200 të rinë nga Shkupi apo rrethina e Shkupit veçme janë punësuar në këtë zonë të lira ekonomike. Përveç kësaj, ne kemi filluar edhe modelin e ofrimit të objekteve të ish komunizmit, të cilët tashmë kanë falimentuar dhe ipën si
projektet gjysmë të gatshme investitorëve të huaj, ato i quajmë brownfield investime, me qëllim që të riparohen dhe ristartohen qoftë fabrika, qoftë objekte tjera të cilët kanë punuar gjatë kohës së Jugosllavisë. Këtu të themi 10 kompani kanë hyrë veçmë në Shkup në fabrika të cilët veçmë kanë falimentuar, janë ristartuar dhe përsëri kanë kthyer disa punëtorë në punë. Edhe një pyetje të fundit, Valon. Në lidhje me mundësin që ekonomit e vendeve të rajonit të kenë mundësin që të integrohen në ekonomin e bashkimit evropian, sa e shihni këtë si të mundshme? Sepse vazhdimi shikojmë informacioni lajmi që thonë që është e vështirë që ekonomit tona të integrohen në ekonomin e bashkimit evropian. Ne një farë mënyre jemi duke punuar që sa më shumë të integrohemi në ekonominë e bashkimit evropian, mirë po nuk duhet të jetë ky të themi roli kyç i ekonomisë tonë. Duke patur parasysh se kohëve të fundit bashkimi evropian apo më mirë themi vendet e bashkimit evropian ballafaqohen me kushte të rënda apo me krizë ekonomike, komuniteti i biznesit i vendeve të rajonit duhet të shqyrtojë mundësinë për të dalë edhe në tregjet e treta. Dhe të thotë ne jemi kryesisht si vendet e rajonit të varur me ekonominë e bashkimit evropian. Kjo është në regullë, deri tash kemi patur eksport të konsiderueshëm në vendet e bashkimit evropian, mirë po, kriza që pëndonë në bashkimin evropian reflekton fuqishëm në ekonomi tona. Dhe të thotë në Republikën e Maqedonisë gjatë vitit 2013, 30% të kërkesave nga bashkimi, vendet e bashkimit evropian të produkteve nga Republika e Maqedonisë jenë dalur. Dhe kjo ka bërë të pasigurt investimin e kompanive tona dhe kjo është reflektuar fuqishëm në uljen e eksportit të Republikës së Maqedonisë. Prandaj është mirë të shfrytëzohen edhe tregjet e treta. Do të thotë, sidomos tregjet e lindjes së mesme, mirë po tregjet e Turqia për shembull, Azerbejxhani, Kazakstani, të cilët kanë një bum ekonomik në kushte krize. Para mendoni ju keni rritje mbi 7% në këto vende në kushte kur Europa është në recesion, apo shumica e vendeve të Europës janë në recesion. Dhe ne veçmë kemi dërguar atje promotor ekonomik. Pra, ka mundësi dhe ka shumë mundësi që ne të bëhemi gati për të integruar në ekonominë e bashkimit evropian. Nuk është misioni pa mundur. Absolutisht se po, dhe thot edhe është një shifnim. Dhe të kisha thërë një gjë, se është mirë e njohur se mes tjera zgjedhjet e problemeve kyçe ekonomike mund të bëhen veç përmes reformave strukturore. Dhe këto i kemi të notuar ne edhe në raportin e progresit të bashkimit evropian, ku shihet qartë se cila është rruga jonë drejt integrimit në bashkim evropian. Dhe ne kemi një checklist dhe të kisha thënë me detyra, si në sferën politike, ashtu edhe në sferën ekonomisë që duhet bën. Është çështja e përforcimit të konkurrencës së ekonomive vendore. Dhe thot, krimi produkteve të reja, të investohet sa më tepër në inovacione, kjo dhe tjetë ajo që neve dhe të në bëjt prezent në ekonominë e bashkimit evropian dhe në këtë mënyrë ne dhe të integrohemi edhe në bashkimit evropian. Po, Valon, ju falenderoj shumë për këtë intervist. Gjithat mirat, përshëndetjet për gjithë shikuesit e Ora News. Ju falenderit.